kam ke po në herë naked. Oh my god! Unë jam Arbriani, jetoj në Prishtinë edhe jam designer i modës. Unë jam Erza Arbriani, Cimera e Arbrianit. Unë jam Janis. Okej. Okay. Am ke një najherë të bo seks ose të masturbu? Jo. Mu jo, a? Jo. Am e super, më shumë mirë pra. Am e të tërë kam po. Kone geni. Kone geni. There was other people that you were having sex with. Really? Boom. Oh. Hajde, vazhdim. Am ke po në herë naked. Oh my god. Normal që po. Misionare. Që di të mrivesh naked. Na e kina shumë pa komplekse këtë tanë që... Dishush e kina ma shumë hapësirën për më mukon vetë vetja. Kështu dërën ishën për qenë. Yes. It's my turn. Prej qka fit, tutësh prej meje. Diri qëta që kom pas atë frikën që vëqë kime shku në Suedi, mm-hmm. pa kalëzu as pa kërro, po diri qëta që kom kuptu që s'po do me bojë që atë thënë, që që. Qëka tjetër ju? Ashtë? Opa. A ki qef me kalu ma shumë kome mu? Mobre, mobre, mosa e di që shtash bonë. Kjera full për gjithë sanë, a kjera full për gjithë sanë. Kërësha po shqef shumë më shumë, si në që fillem kër vishën prej punës, o e lëshonë, që shumë një fella, o we're getting high, we're having a good time, asi. Dhe më ka pëlqy se a kanë një bonding moment edhe më shumë më tha jam e ne që dojnë me këshur fellëm së me dalë edhe me shpenzu pare me pi ose me kanë me njerës tjerë edhe po kam qefë apet me pas qatë me pas apet qatë sen se mati mati e për këtë që se din Erza jeton Suedi nuk jeton Kosovë po ka arpen përkësisht këto që që kam me shku dash so feeling a little bit sad. Stop it! You're gonna make me cry. Asi. Shumë e mirë, shumë pozitive që e kena pas që t'lidhje bashkë. Po negative për shkaka që kam më shku edhe diqysh më duhet Milan mrapa shumë sane dhe Arbriani është njëni prej njerëzve që kam mas ofrë të njëtën tam pra më nëna jetojnë a bashkë dhe në. Amo, kisha pas shumë qaf me shpizu ma shumë ku me ty se qëta është për shkak të shoqërisë dhe shumë njerëzve të ri që për i takojnë a krejt. Po është pak më e vështirë me gjithë kohë për njënin tjetërin. Edhe pse po jena me njënin tjetërin, po veç na dys po jena kur. Next question, I guess. Kush përdor më shumë toilet paper? Erza. I try not to. Mundona sa më pak më përdor, Erza dhe më thonë të pranë. Nah, look. She can't live without it. No, a di që është puna? A mos të folëm për atë? Sa në tjetër, qka e bënd të që kërten? A nuk përdur të ullë paper, a? Se kur t'in që ka qaj, pa që anë bënd. A? Ok, ok. A, ne qash, tu shejmë, ose më zumë bërë shumë. Equal. Cili është një vëti jami që të bëmë një mirë që jeton me mu? Mënoj që kjo puna e me fshinje, sa ne, është pozitiv edhe negativ. Shumë sene, po shumë pozitiv është se së hardë vinë banese, kam banese në poqë, më vjen me elpinë dhe më thonë tavolinë, qashe poqë është për në me kam. Amo, kërto është puna të qaja, është edhe sani ketë se you are over-obsessive, shumë je over-obsessive diqyshe edhe në menon që krejt njerës duhet më konë që ashtë të, e onën kur të vijë atë është, piso e dizna, a kena krejt kulturën ndryshë, për qysh jetojna, qysh e kena tripën e sanët, edhe më karo pak një farë, nuk e di a është culture shock, ama është, it's definitely Arbriani shock, ashtë të, se më ke shëku, se kum ditë që ka njerë që shumë obsesiva, që kanë qak me posë dhe sanë në përmanat e veta e sanë.
edhe... Nuk është e kom që mi pas andet krejt në përvi, po for mi është shumë e rëndësishme mi pas andet krejt fshime, për shumë, kur vi në banes, të pak të në saloni me koni fshim, po. Edhe koridore, kësë daj, për dhoma tona, nuk... Edhe dhoma, edhe dhoma, edhe dhoma, edhe dhoma, krejt sa në dhoma, edhe dhoma, shumë, për në fshime, se për neve, është pak ma, për mu ma shumë, është pak ma e... Prioritetet e mija janë për shumë ma shumë për kur të vijë prej punës, me pushu, tani me lanë fshimjen e shpis, kur të kam ku. Po ma shumë në vekend të dileve kena lanë gjithë mund për me fshimjave, kena bo që është. A ma... Dile për s'ki fshimjave? Stop it! Ok, let's continue. Të po të kërku falje, edhe një hajë! That's all I want. A mu duke me komprimis pak, mu duke me bo pak komprimisa. Oh, I'm trying. It's going good qëtash. Yes. Qëtash shumë mirë atë shku. Jena të fshi, jena të bumeran non-stop. A gjithë në herë në sex toy të amën. Erë, sa fatë këtë sesh nuk ka sex toy. Se të kish pas. A bëjnë e sanë që ty do këtë disgusting e në vereqme? A me pi që to? Please, no. Shtë dhe me pi pak si shumë, ashtë do? E ti qka është kjo. I like my hands everywhere. A i mirë të qyë që përgala në? Qëto e bona edhe që mos mi ka zu bote që ka bënd ti që është shumë diskonsi. Edhe për ti e bona! Jo është për veti! Thank you, për sejnë. Okej, a ke dosh në herë me më puth? Okej, we do that all the time? Yes, we kiss. E kena qatë shumë platonik, kur nuk e kena akëshur njënit një tjetër në mënyrë romantike. Edhe e kena qatë platonik sa që kur të vina për punës, gjithmonë kjo vjerë më puth, më buza, dhe që ka lu, që ka lu dhe më puna, që ka lu mirë, edhe ullëm, fullëm për që kena ka lu më punë, qëfar dite kena pas, edhe kena shumë qëllë, dhe mënoj që krejt njerës rrëth e rrotull njëve, mënojnë me pas që të farloj connection, po nuk... Edhe krejt me ndojnë që na dy tjena bashkë. So that's bad. Amo nuk jena bashkë, ashtu krejt. Jena single. Kështë që hefja, e gore. Cili është veni ma ujrë që ki bo saksën banjez? Tonën, duke. I would like to know the same thing, asli. Pse shumë ra mua njëta pykje? Hej, që shumë mirë, që ta e mirë, që kja keni qitë uja, që a keni qitë. Ozë... Prav në anë tash mëse e pita më da bom, your room, asë. I hope not, we're gonna have problems. Jo, mërë qëfar, mirë ki ka lundi e ti, sëri. Unë ke menu në herë sexually. Jo. Në fillem, come on. Oh. Në fillem. Pak, ama jo, jo. No. Me ty dy qysh se di, it's a platonic relationship, du qatë shumë, po I can, nuk me me këqyrë njërë seksuale. This is... I love you. Pse atë jam me në bukën, atë jam me në bukën, ti ja lukën. Nuk e pësën standarde. A përdojnë në esan të amë në pampyt, mu? You're sex... I got it, se s'ki. Jo, po, senet vogla, shamu, ka njëherë kur ta mërësha parfimin ose dishka, për shamu... Që urrej, më... Pirla. Pirla, ose dishka, për i taj shamu më ta bo, hea, a bojnë më ti mërë, se e di sa që është a yes. Shtu që tira të senet, për shamu, qëka është maje, ma rëndësish, më thamë, a ban, ose të thamë, kwe ki. A kështë dosh më pas një tjetër roommate në vend tëmë? Jo, nuk të kisha ndru për kur gjohë, edhe pse i e shumë unconvenient, nuk fshin, po prav, nuk të kisha ndru në kur gjohë, se... A di që është puna? A di që është puna? Ti që shumë sa e në biga? So you tried to move out, you did. Yes, I did. Po, kër i ke mshu lopset, edhe i ke qitë dësana për venet e vete, i ke kuptu që
Edhe unë e kom kuptu që kërkosht tjetër se na të dy kërë s'kena mu mujt me pas njëtën loj lidhje kër t'jam punat e mu kanë Cimera e adin me bashkjetu bashk, që shena të bashkjetu në bashk. Në mënyra ju në bashkjetis është krit nëryshe edhe e kena, dhe më thonë, nuk kena nevoj me full të sene se janë të dituna. Edhe për qatë sa mu më pëlqen edhe tham që kur nuk mundet më kanë dikush tjetër që mundet me ta nxon venin ty. Edhe njëjtë asaj besoj që shkam për ty, se më si you tried to move out, ta në i rapi shmane. Se ja ka njësë me pshirë, ta për shatë të shmane. Që njësë me ndryshu dhe thash, okay, she's trying to improve. Our whole relationship është vish për me pshirë. Yes. Jo, po. That's all. Is it mine qëta është, apo? Apo është në erë kështë e në zonë, vish mos me najtë me mu? Kor. Kam qëllë me pos në gjdo pikë tjetës tam, se kam qeftë ti me e këqyrë chatbot që jam të jetu edhe më pëlqen shumë që jenë në gjitho pikë tjetës tam se ti mi hapë shumë perspektiva shka unë për shumë kur t'jam vetë në chatbot unë nuk isha, ama ti të e po botën tam prej syve të mi hapë ma shumë diqysh clarity edhe mi hapë ma shumë më bërë mundi safe se e di që mu i marë të ti për gjitho sanë edhe ti ki më një mu për gjitho perspektiv tjetës tam, për shembull, e qysh. Edhe për që ata thëmë që unë jam shumë thankful edhe nuk kësha do është kur. Edhe bile ty të tjetë, sa shumë të ati që të thonë hajde. Edhe që të nuk ka pos më ardhë. I had to convince him për marrë qëtu, a përshe? O knoqe? A kaluve mirë? Gëzuar asë?